Rast për të revanshuar. Gjithsesi, Marcus Baker shënon pikët e para në këtë takim. Marcus Baker 2-0 me ngulitje duke asistuar atje Tjozo Bërkis. Baker bukur dhe për Tom Baker 4 pikë të ti, efikasiteti 100% pikë 90, kjo është e përsia e pare pjesë në këtë takim. Baker quajtë edhe ti për 3 pikë shënim Marcus Baker me trajnerin e tretë që si lirë Selmanin, ai u ankua në faktin se ka bank të varë për rezervë Kevin dhe Brownit dhe mungesën e Hanxhiqit do të ketë vështërsi në mbajtjen e freskisë e ekipit, pra kjo është pesja e tretë që më e mirë, por nuk arritja tjetë ta mbaj në loj Gerti Shima dhe të ketë një mundësi tjetër, një aksion tjetër për basketbolistët e Trepqës në këtë fillim të periudës së dytë. Arjan Mehmeti, Baker dhe një herë tjetër në tentim për 3 pikë, Sajra dhe Isak, Marcus Baker. Është tentimi i ti 4 prej tyre, ka shëlluar 2 herë, pra ka 50% efikasitet. Gjithsesi ka shënuar 10 pikë, deri më tani basketbolisti vetëm që arrin në këtë fazë pikë dyshifrore. Veseli nuk ka shënim për Veselin, me lartë një kërcim atje Samir Zekiqi. Një aksion të shpejt, kërkon Ilir Selmani, sërish Baker! Marcus Baker, 23-34, 2-3 pikësha të shpejt drejt. Vështemi diferencës tani në... Vetëm 11 pikë. 11 pikë. 6-2 seria shpejt e Trepqës. Sërish Marcus Baker, bo shkakton probleme, sa fit stafa për Bakerin. Shënim dhe pengohet në mënyrë të palejuar, do të ketë një tjetër mundësi për të shënuar edhe pikë nga Gjuajtja Lirë. Në start mjaft, mjaft i mirë i Trepqës, duke falendruar këti basketbollisti. Marcus Baker. Dhe imi kështu seria Marcus Baker 8 peja 2. 8 me 2 një seri e shpejt e Trepqës në këtë start. Pra u ka bërë mira i pushimi dhe ajo seria prej 12-0. 25-34. 15 pikë të Bakerit deri më tani, ka mundësi. Shënoi edhe një pikë tjetër nga vija e penale, 16 pikë të tij. 26-34. Klasiko i basketbolit. Ai është klasiko i vërtetë i basketbolit. I vërtetë. Baker pas një kohe të gjatë nga 6 time ka shënuar 5 herë deri në Arizë. Janë 4 basketbolistë të skuadra PS që kanë pik, kanë realizuar pik dyshifrore. Vetëm që kanë lanë shenjë në këtë ndeshje. Baker shënon në tentimin e tij të pikëve 7-8-1. Është vetëm gjuajtja e tij e dytë nga vija gjuajtje të lira dhe shënon në të tretën 100% nga ky aspekt të Baker. Nuk ka pranuar asnjë. Ndërkombëtar, se si Baker për 3 pik. Një nga ato pak 66-91 rezultati. 25 pik në favor të Pejas. Deprimi menqër nga Marcus Baker. Të vika radonit. Sigur se e lecëj se cilit të tishtë e veprimi ti. Shumë më njerë. Shumë ofër qëndrimi ti. Shumë menqër nga Baker. Ka shënuar. Mundësi e mirë për Bakerin që të shënoj fikë sa më shumë në këtë duel dhe për të rritur nëse për asgjë spakuat efikasitetin e ti. Mundësi e mirë për Bakerin që të shënoj fikë sa më shumë në këtë duel dhe për të rritur nëse për asgjë spakuat efikasitetin e ti të pikëve. Mesatarën e ti 11 prej se 2 është mesatarja e ti për loj nga 7 takime.